gjëndem në pyll, duke prerë me sepat në dorë, në përmasa më të vogla, më të shkurtra, filizet që në vjeshte i pata rëzuar dhe me një mi mendime në kokë, kështu duke mu dukur vetja si ajo dhel praj për rallës, që kur e pas se s'kishte mundësi të arrin të veshin e rushit, tha, s'qën ka pjekur. Sa gjëra ka që kur nuk jemi të zotët t'i arrime, themi, e lash mëre se e pash që nuk më përshtatet, ose ik mëre se ku mere mund me atë gjë. Tani kam vendosur të shfletoj pak në librin e jetës, duke dalur me guxim në një faqe të re, në mënyrë që me djesën e ballit të arrije si çdo kushi që la gjurmë në historitë e suksesit. Tani në punë e sipër, pa neglizhuar asgjë, kam kohë të mendoj gabimet e një të shkuare, jo të largët, ku pothuajse e gjithë Shqipëria më quanin legjenda e TikTokut. Ku vërshonin paratë, giftet, komentet, po ashtu edhe telefonatat. Më bënin të lumtur, dikush ma qante zemrën, dhe dikush përgatiti komplotin kundër meje, që projektuan të ndodhte ajo që më turpëronte, ajo që theu zemrën e shumë të dashurve të mi. Vallë, aja arritën t'i bëjnë shqipetarët të më urejnë, kur madje shijova puthjet e shumë grave, për qafimin e shumë të rinjve dhe duartrokitjet e papritura. Së pata kreciste, kujtimet rigetinin, si ajo kitara e ëmbël që shoqëron këngën time. Unë shkoj deri aty sa ta ndëroj veten shumë më lartë. Kuptohet në një të ardhme dhe nuk është kusht që të jetë e menjëhershme. Nuk është kusht të bëhem milioner. Jo, mjafton që për zemrat e publikut të jem shumë i dashur. Mjafton që në historinë e artit të lë diçka që do javlente deri në kiamet. Po nuk u mësove me dështim, po nuk u mësove të dështosh, nuk të mësohesh kurrë të triumfosh. Kështu me pa thënë një hoxhi vjetër nga Balindovi i Gostivarit që poezite aq ëmbël e lehtë i thurte. Sa që sinqerisht më vjen turp të më thërasin dikush, hey, poet! Oh, që mu kujtua
ai artëdashësi Ulqinak, i cili pati zbuluar i pari në atë qytet që shkruaj, i paritshëm në llojin e tij, i paritshëm në diturinë dhe syçelësinë e tij, së pata kërcet. E unë kam nisur të shkruaj, nuk e përjetova mirë kujtimin e atij mëngjesi në Prishtinën e shpirtit, kur shkrimin e grisa, nga që me ishte refuzuar. Nuk e di pse, nga njëherë, redaktorët më duken ziliqar, ndonëse jam i bindur që mendimi im ndaj dikujt është të jetë qelbanik, nëse bluan i pabazuar në fakte.